Në përfundim të aktiviteteve të organizuara gjatë muajit tetor në kuadër të ndërgjegjësimit për zbulimin e kancerit të gjirit, drejtues dhe mësues të drejtorisë arsimore vendore në Gjirokastër, si dhe përfaqësues të shërbimit psikosocial, u bën bashkë për të bërë thirrje të gjitha grave që një herë në vit të harrojnë gjithçka e t'i kushtohen vetes së tyre. Albana Hasanaj, drejtoreshe zyrës vendore, vlersoi se sa e rëndësishme është që të sjellim në vëmendjen e çdo gruaje bërjen e mamografisë. Sot ne jemi gjitha bashk për t'ju bërë thirrje grave që të paktën një ditë në vit të harrojnë të gjitha dhe gjithçka dhe t'i kushtojnë një ditë vetes së tyre. Sot në bashkëpunim me drejtuesit e shkollave dhe mësuesit i kemi dhuruar qytetit ton rrugicën roz në simbolik të muajit në të cilin e jemi. I kemi dhuruar këtë rrugicë për t'ju treguar të gjitha femrave dhe grave që nuk është vetëm muaj tetori, muaj roz, por është çdo ditë e vitit një ditë që ato duhet t'ia kushtojnë vetes së tyre. Mesazhi i zonjës Hasanaj shkoi edhe për meshkujt që t'i kushtohen një vëmendje të shtuar kujdesit për femrat e tyre. Kjo rrugë nuk është vetëm për femrat, por edhe për meshkujt. Në fakt këta meshkuj i bën burra kujdesi për femrat e tyre. Ndaj sot ata së bashku me ne letë na bashkohen për të kujdesur më së shumti për femrat e tyre, për motrat, nënat dhe të gjitha femrat e shoqërisë, sepse pa një femër të lumtur nuk ka shoqëri të lumtur. Një mesazh në këtë aktivitet për solli edhe kryetari i bashkisë Flamur Golemi, në këtë rast edhe si një mjek në profesion. Sa më shpejt do të diagnostikohesh, aq më shpejt like me është drejti, edhe pa tjetër që kesh këtuar një. Mesazh sensibilizues për sollon edhe vetë mësuesit pjesëmarrës në këtë aktivitet. Sensibilizohemi të gjithë në mbështetje të grave të forta, të grave që falin jetën dhe e bëjnë jetën më të bukur. Kanceri i gjirit është sëmundja që u merr jetën miliona grave kudo në botë. Për të luftuar këtë sëmundje, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallur muajin tetor si muajin e luftës kundër kancerit të gjirit.